e ka marë, e ka kultivue atë dhe ka bët bukur. Por, dhe jemi këto që te emisioni ju i ka ndalë shumë talenta të ri nga po. Emisioni që sa të tash më njihen me... Po, i kemi pas fillu, ka qenë më shumë mirë, plot ka ndalë, është e vërtet, për këto jam mëse i lumtur. E kemi pas fillu, fillimisht, sa kemi qenë RTK, që për fatë kësë s'kemi pas për krahjen e atyre, një diqka bëhyll, dhe për shembull faza e parë janë kriju një 10 janë kriju ata kanë qenë vetë se i ka bo zoti me talente me por ju kriju hapsira ju kriju hapsira ku ata tregun talentin e tyre një 10 veta një mrekulli e zotit si kanë kënu kanë qenë si ata janë në vende të ndryshme ndërto është edhe kjo Fifi Filoreta Raqi dhe janë disa që disa janë bo doktoresha dhe ti mrekulloheshe kur i shifsha ata zëra, është kjo Anita Ahmeti, Emilda Namligjiu, Arber Maliqe, për plot do djenë me vajza, dhe je shumë i lumtur, bilon kur i takoj, se i takoj edhe në përbot, kur lëvizin e për Evropë në për, mrekullohem që janë ashtë mirë. Prej kur ka fillu Telebingo, janë a imi gjithmonë ju ka dhonë hapsirë, një shtresës të njerëzve mu promovu. Tu fillu e ka qenë në Telebingo, kur ka, në Telebingo mirë thash, ka qenë një rubrike fëmive me imitu yjet. Britney Spears, Madonna dhe plot që ka nërdhë, do me thoni kemi pregadit edhe me veshje me paracitje skenike dhe krejt. Me kalimin e viteve ndërko, e di që edhe Goldi për hirtë par, kur ka dalë në sken, Naimi ka dalë atë shtytjen e parë, nuk e di cilin prej emisioneve e ke pas. Okej, ne kemi atë rubrikë, unë e baje edhe këtu, edhe kuizin, edhe gjithmonë e baje edhe këtu. Dytoni me i hapë derën... A muziku, a kush? Po, muziku ka qenë fenomenal. Fantastik, që në paraqitjen e parë. Po. Por, do më thonë, këtë e bëjmë sepse...